Pikërisht në këtë servis, pra njësisë administrative numër 4 në zonën e Aliesit, do të përfundoni dy automjete tip Toyota Yaris të sekuestruar në portin e Durrësit. Brenda rrethimit të autoservisit nuk ka asnjë njeri. Banorët e zonës pohojnë jashtë kamerave se nuk e njohin pronarin e godinës Edilika. Por brenda ambienteve gjendet edhe një automjet tjetër tip Toyota e patarguar. Gjithashtu deputeti i PD-s Ervin Saliani publikoi një foto ku pretendon se është njëri prej të ndaluarve në qytetin e Durrësit për fshehje të parave me vlerën e 3.4 milion eurove. Automjeti që ndodhet në foto tip Porsche Cayenne gjendet pikërisht në servisin e zonës së Aliesit, i parkuar ndërsa pronësinë e tij policia nuk e bën të ditur. Administratori Edilika kishe marrë lishencë në fushën autoservisi dhe të transportit rrugor ndërkombëtar Mallrash për të tretë me qira në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë më 14 dhjetor të 2017-ës. Ndërsa, si pas qëndrës kombëtare të biznesit, Edilika kishe regjistruar aktivitetin e ti privat më 9 shtator të 2015-ës. Fillimisht, Edilika ishe pajisur me leje vetëm për autoservis dhe karotrec, por kishe ndryshuar këtë status në fund të 2017-ës, duke kryer transport ndërkombëtar Mallrash për të tretë.